12.000 euro në vit. Vit. Herë 30 vjet deputet bëjnë 360.000 euro. Pa konsumuar asgjë, pa Jo, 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 e zajmë që rrojnë me ashtu siç duhet rrojnë fakt tash shejtan. Pra hanë vetëm nga ai. Dhe këta ora, dore, kostume, kollare, këpuc, vetëm po t'i bësh për 6 muaj, t'ja bësh foto siç hyni Sanaderi në burg, me orën e dorës, ta ka 1 milion, 1 milion e gjysë euro. Një pash këta dy herë me i kollare, plaçon. Pra e zëmë që i kanë këto 360.000 euro. I kanë atje, i kanë rujtë atje ke mullari byku, se ta janë shejtor. Ta e din, shumica këtyre në fakt nuk e din hala që është buka 40 lekë, plus 700 lekë. Se nuk blen vetë, ja u bin tjerë. Nuk paguajnë kurrë. Ka një histori për dy ministër hanë një drekë e gëzimi kashtës në bllok. Në një qeverisje tafë. Dhe ishin dolët të dy nga një kamarieri mbrapa, se gjithë kohën ishin mësuar që paguante dikush tjetër. A ditë për drekë ishin vetëm këta dy. Dhe i tha keni për paguajt lekët. Një ka qenë nga partia ime, është nga partia e Albanit. Kush e shiku një tjetrin si s'e din kush e paguante. Se ju dojt shumë. Mirë, do ta kalosh këtë batutë. Jo, po jo, s'është batut kjo. Po batut më duket mua Se kjo. po vazhdo edhe që do them emra. Jo, mos vazhdo fare se. Se i jepet, i jepni dhe ju sa i sa që janë fund. Po i njoh, jo, po dua Kështu të që them nuk vetëm po i atë them. që është e dëshmuar me fakt.